Ankohen për gjendjen e rrugës. Janë 30 familje në lagje në Skënderbeg të qytetit të Shkodrës, pas godinës së ish fabrikës së këpucëve, të cilët e konsiderojnë veten të harruar, sa I përket investimeve për rregullimin e infrastrukturës. Ata u kujtojnë drejtuesve të bashkisë se nuk janë në zonin formale, por të përfshirë prej shumë dekadash në planimetrin e rregullt të qytetit të Shkodrës. Ndaj nuk e justifikojnë mungesën e investimit për rregullimin e rrugës, kanalizimeve dhe sistemimin e ujrave të zeza. Vezi këtë rrugë për zotin. Allah nuk ka vu kush dorën këtë rrugë. I ka përmytet për shkak me bamë 10 minuta shi, I ka rrugë komplet përmytet. Tu jeni 20 familje që kalojmë në këtë rrugë këto. Plus janë komplet shtëpia që janë bën mas stacionit trenit, si kreti këtë rrugë e përdorin. Edhe kjo rrugë nuk ka vu dorën të heq. Pra as ka puceta, as ka ndriçim, as ka asfalt. Të 30 vjet si më thonë nuk ka vu dorën të, ina munu me majt vetë si banor. Edhe një ka probleme kryesorë. Të gjitha rrugica tjera që kanë kanë gjenje, a kupton, të mirushme janë asfaltu, e vetë mja rrugic, e gjithë lagjes, Skënderbeg, e po asfaltu me ashtë kja. Nuk mungojnë as rastet kur lagështia dhe ujrat e zeza përhape në mjediset e brëndshme të banesave të tyre. Në kena shumë përdem për ujnët e zezës edhe myku ato na, këtu na mytë mrenë, myku. Edhe na, besë na se shkëm në për spitalin, na që ambulanca, se na bes spitalit presim, se aty nuk s'kene s'mi jetu. S'ka pas kur të vencune, besi kena bëj I pucet, sa me thonë, në thithi fje ujin. Banorët e kse rrugë deklarojnë se janë çuditur edhe për faktin që si pas tyre, ndërsa u rindërtuan të gjitha rrugët e lagje Skënderbeg me një projekt tërësor në bashkinë e Shkodrës, është lënë jashtë vëmendjes vetëm rruga e tyre, jo më gjatë se 100 metër.